Jemi rikthyer në studio dhe do të vazhdojmë të flasim për situatën ekonomike në vendin tonë. Do të jemi në një lidhje me Skype me sekretarin e përgjithshëm të shoqatës së prodhuesve shqiptar, zotin Arben Shkodra. Përshëndetje dhe mirëmëngjes, zoti Shkodra. Mirëmëngjes, pranëra. Faleminderit për ftesën. Mirë, ndoqëm pak më parë kronikën, ishte vlerësimi i Moody's për Shqipërinë, i cili gjithsesi kishte marrë komente të ndryshme nga mashtranca edhe nga opozita, por ju që jeni aktorët kryesorë në treg, si paraqitet situata ekonomike në vendin tonë, ato kërkesat që prodhuesit kishin paraqitur pak kohë më parë, sa për tyre janë marrë në konsiderat, sa mbështetje keni ndjerë në një situatë të tillë, Covidi? Fakt është gjithçka që vjen nga analiza, studimet, po edhe sondazhet e ndërkombëtarëve, duhet merren me ose duhet shikohen, le të themi, me seriozitet, korrektësi, për le të themi mënyrën se si ato kanë bërë matjet, për periudhën që kanë bërë matjet dhe në fund pastaj edhe arsyen dhe objektivin që ka patur kjo matje. Moody's është një kompani ndërkombëtare e cila rejton shtetet dhe më pas, në bazë të rejtimit, shtetet e ndryshme qasen tregjeve të kapitaleve, tregjeve ndërkombëtare me radhë. Moody's nuk ka një degë në Shqipëri, dhe që do të thotë që bazohet mbi të dhënat të cilat i jepen. Unë mund të them vetëm kaq që të dhënat e ekonomisë shqiptare në këtë moment nuk janë as pak premtuese. Janë shumë shqetësuese dhe duhet shikohen me seriozitet, qoftë nga qeveria e cila ka detyrimin kushtetues që t'i shoh dhe të drejtoj, le të themi, të gjithë politikat publike të këtij vendi, por edhe nga politikanët që kanë parasysh këtu dhe opozitën. Sepse një opozit sot do jetë nesër një qeveritar nesër. Që do thotë që prodhuesit, industrinë prodhuese ka nevojë për të parë pikrisht këtë lloj qasje ndryshe nga të gjithë politika. Qasje që do thotë ta duam më shumë produktin shqiptar, ta ndihmojmë më shumë produktin shqiptar. Sa e duam produktin shqiptar dhe sa e ka vështirësuar produktin shqiptar kriza e COVID-19? Konsumatori e do produktin shqiptar, pa dyshim. Kemi një rritje të perceptimit ndaj produktit vendas, sidomos Covid-i ndihmoi edhe më shumë për shkak të edhe të le të themi bllokimit ose të ngadalësimit të importeve të produkteve të tjera. Nga ana tjetër duhet ta duam ne si le të themi si sistem. Duhet ta doj qeveria, duhet ta doj politika. Pse? Sepse ato kanë në dorë të bëjnë politikat sa më të mira publike për të ndihmuar produktin shqiptar. A është ndihmuar? Në fakt jo. Fatkeqësisht akoma nuk kuptohet çdo thot produkt vendor. Akoma nuk kuptohet politika industriale në Shqipëri. Dhe ne gjerasim për të thënë këtu që ne nuk kemi sot një dokument të politikës industriale. Pra se si ne të bëjmë industri, pra se si qeveria e mendon që ne duhet bëjmë industri, dhe çfarë duhet marrim, masat që duhet marrim, për sa i përket le të themi industrializimit të vendit. Deri më tash, industrinë e ka kryer vetëm Supermarketi, me idetë e tij, me ëndrrën e tij, me dëshirën e tij, edhe me mundësitë e tij. Por nuk është se kemi parë një qasje, le të themi, të konsoliduar, objektive dhe serioze nga ana e çdo qeveritari për të thënë, jo, unë kam këtë industri prodhuese e cila ndahet në këto sektor dhe unë do të ndihmoj këto sektor se do të jem konkurencial në tregjet e huaja me këto sektor. Sa i mbrojnë produktet tona, zoti Shkodra, përballë konkurrencës, përballë produkteve të cilat na vijnë nga vendet e tjera dhe që janë të subvencionuara në vendet e tyre? Zero, për arsye, sidomos me BE-n, për arsye sepse ne mendojmë që mund të bëjmë politika favorizuese ndaj një produkti ose ndaj një sektori prodhues, por nga ana tjetër kemi firmosur marrëveshjen e stabilizimit asociimit dhe jemi duke hyrë në BE nëpërmjet negociatave, që do thotë negocimi i çdo kapitulli, dhe kapitullit janë ligje dhe akte nënligjore që duhet të adaptohen sipas rregullorëve të BE-s. Dhe ne kemi të pamundur që të subvencionojmë duke krijuar disbalans në këtë lloj marrëdhënie me BE-n. Që do thotë, produktet e importit që vijnë nga importi vijnë dhe duhet të kenë tarifa gati zero, po përveç atyre do të kenë edhe lehtësi për të hyrë në Shqipëri. Ndërsa produktet tona nuk kanë lehtësi për të dalë në tregjet e tjera.
E kuptoj mirë, nga ana tjetër, ju thatë që situata në Shqipëri, situata ekonomike në vendin tonë nuk është as pak premtuese dhe kjo është një situatë që duhet lexuar si nga qeveria ashtu edhe nga opozita. Në fakt e kanë lexuar, ka pasur diçka konkrete, një iniciativë konkrete për të zbutur sa më shumë apo sa më pak le të themi pasojat e COVID-19? Jemi tmerrsisht të zhgënjur. Domethënë ne është luajtur, me prodhuesi shqiptar është luajtur gjatë gjithë pandemisë me masat favorizuese në thonjzat të qeverisë. Është luajtur me le të themi me mënyrën ose me premtimet që do kemi paketa lehtësuese me radhë. Nuk u bë asgjë tjetër vetëm se u nxit papunësia, dhe ky ishte gabimi më i madh që është bërë. Tashmë që nuk mund të rikthehet ky punësim, sepse po mungon edhe kërkesa nga tregjet e huaja për lëndë, për produkte, për shërbime nga ana jonë, dhe ne gjendemi para një fakti. Besoj që edhe gushti do të jetë një muaj shumë i rëndë dhe shtatori do filloj, në shtator do fillojmë të kuptojmë, le të themi, negativitetin që do pasoj post-Covid-i. Çfarë do ta zgjidhte situatën në kohën e vështrimit tuaj? Cilat do të ishin ato masa që mund të jepnin pak frymarrje? Unë doja filloja me konsolidimin një kulture të munguar të dialogut me ne. Ka një munges dialogu të theksuar. Takimet sporadike nuk mund të quajmë dialog. Dialog do thotë që qeveria, përpara se të nxjerrë masat të tjera mbështetëse, nëse do i nxjerrë, sepse kemi vetëm premtime boshe dhe kanë hyrë në retorikë politike dhe asgjë tjetër. Nëse do i nxjerrë, duhet ulet patjetër në tryezë dialogu me supermarketin, me përfaqësuesit më kryesor të supermarketit. Duke i dialoguar, duke i diskutuar, duke i negociuar këto masa që t'jenë, këto masa t'jenë lehtësuese. Këto masa mos t'jenë thjesht masa të draftuar nga një zyrtar i shtetit dhe i pa kolauduar me supermarketin. E para është dialogu. Së dyti, duhet patjetër të dalë një program i madh i nxitjes punësimit. Nëse do ketë një problem të madh post-Covid në gjithë botën, do jetë punësimi. Atëherë, si mund të nxisim në punësimin? Kush janë mënyrat që ne mund të nxisim punësimin? Dhe e treta, që unë besoj që është rëndësishme, është të nxisim konsumin. Nëse nuk nxisim konsumin e brendshëm dhe ne po e shohim që konsumi i jashtëm ka filluar të krijojë probleme, mungesa e merat, ne të duhet të fillojmë të nxisim konsumin e brendshëm. Më pas duhet të kemi një politikë të qartë të eksporteve. Nëse ne duam që të rimarrim ndonjëherë vendet që ne mezi kapëm në eksporte, pra vendet vendin e parë, të dytë ose të tretë në produkte të caktuara, ne duhet ta rimarrim patjetër këtë lloj rankimi. Nëse ne nuk ulemi dhe të ndërtojmë këtë lloj programesh post-Covid, unë besoj që kemi të humbur këtë betejë, besoj që shtatori pastaj do na gjejë në një situatë dramatike, pasi keni parasysh edhe gushti, për shkak se ne jemi mesdhetar, kursimet tona do i çojmë në shpenzime për pushimet dhe më pas shtatori do na gjejë totalisht me arkën e tharë. Le të shpresojmë që do të ketë reagim edhe nuk do të shkojmë deri në këtë pikë, zoti Shkodran. Duroj një ditë sa më të mbarë. Faleminderit për analizën. Kemi shpresuar gjithmonë, do vazhdojmë shpresojmë, po shqetësim ngelet gjithmonë kjo mungesë dialogu. Faleminderit edhe një herë, duroj një ditë sa më të mbarë. Tashmë, për mos të humbur asnjë pjesë të emisionit 7x5, mjafton vetëm të regjistroheni në kanalin zyrtar të Vision Plus në YouTube, duke klikuar në butonin këtu poshtë. Faleminderit edhe një herë që na ndiqni.